Çdo shqiptar e di se procesi zgjedhor me 18 qershor është i rrezikuar pasi nuk ka asnjë vullnet politik për të bërë diçka të mirë. Deklarata erdhi nga deputetja Qarkut Shkodrëmi Moza Hafizi gjatë një deklarate përshtyp nga Selia Libras në Metropolin Verior. Hafizi bëri të ditur se forcat e vjetra politike janë të interesuara ta grabisin votën, ta blenë dhe ta shesin atë. Çdo shqiptar e di që procesi zgjedhor është i rrezikuar sepse nuk ka asnjë vullnet politik për të bërë diçka të mirë, përderisa forcat e vjetra politike janë të interesuara të grabisin votën, ta blejnë, ta shesin, ta tjetërsojnë, të bëjnë gjithçka që vota të mos shkojë në aty ku duan shqiptarët, po vetëm në interesat e tyre. Sipas Hafizit, kryeministri Rama duhet ju tregoj shqiptarëve sepse për 3 vite gjysmë vetëm ushtyr reforma zgjedhore dhe nuk bë asnjë hap për të realizuar as votimin elektronik dhe as numërimin elektronik. Në stadin aktual që kemi, ku jemi, kryeministri vetëm duhet të tregoj para shqiptarëve se çfarë ndodhi dhe pse për 3 vjetë gjysmë ushtyr reforma zgjedhore dhe nuk u bë asnjë hap për të realizuar as votimin elektronik, as numërimin elektronik dhe as një nga kërkesat që kanë pas edhe organizmat ndërkombëtare, po që ka edhe elektorati shqiptar për të pas zgjedhje të lira të ndershme. Dy nga problemet ku është fokusuar Libra sipas Hafizit janë numërimi elektronik dhe financimi i fushatave. Problemi që ku jemi ne të fokusuar është numërimi elektronik, se nëse votimi elektronik mund të jetë problematik, numërimi elektronik është fare i thjeshtë dhe ne do të insistojmë deri në fund që vota të numërohet elektronikisht. Dhe kjo është fokusi kryesor, sigurisht edhe fokusi i financimit fushatave. Deklaratat e deputetes Mimoza Hafizi erdhën gjatë monitorimit të procesit të votimit elektronik të Libras për postin e kryetarit dhe bërthamës së partisë.